duket se mos realizimi i të ardhurave do ta shoqëroj buxhetin e shtetit edhe për vitin 2016. Ministri i Financave Shkëlqim Cani tha në Komisionin e Ekonomisë se ulje drastike e çmimeve të naftës në tregjet ndërkombëtare pritet të tkurë me 3 miliard lek të ardhurat nga akciza dhe nga renta e karburanteve për vitin që sapo nisi. Askush në botë nuk e parashikoj, tani çfarë do bëjmë? Nga Shqipëria kërkoni, ne do bëhemi fanar prap, ta ndriçojmë botën. Ti themi ne, ore, shifni se ka përtrën çmimi i naftës. Shifni ore se, ore sa e bën buxhetin, nuk kaloj shumë. Ore 3 miliard janë minus që tani të ardhurat. Në teori se nuk e dim se si do shkojë viti. Opozita e akuzoi në komision se mos realizimi i të ardhurave vjen për shkak të paaftësisë së qeverisë për të parashikuar sakt zërat buxhetor, por edhe për shkak të korrupsionit dhe kontrabandës, duke u referuar dy akteve normative për ndryshimet buxhetore, të ndërmarra dhjetorin e shkuar, ish zëvendës ministri i Financave Sherefedin Shehu, theksoi se vetëm ditën e fundit të vitit, nga thesari i shtetit janë kryer një numër rekord prej 2617 transaksionesh në një vlerë prej 6.3 miliard lekësh. 2617, shifra më e madhe gjithë ditëve të vitit. Me datën 5 janar që ke filluar këtë vit, zoti ministër, janë kryer 216 transakcione. A nuk tregon kjo nxitim? Për t'i nxjerr parat nga llogarit, për t'i fut parat në përxhepa? Shuma e parave të paguara është kampion ditën e fundit të vitit, 6.3 miliard lekë. Komisioni Parlamentar i Ekonomisë miratoi vetëm me votat e majorancës dy aktet normative për ndryshimet buxhetore të miratuara nga qeveria gjatë dhjetorit të shkuar. Deputetët e djathtë braktisën votimin duke i konsideruar korruptive të dyja ndërhyrjet në buxhet gjatë ditëve të fundit të vitit.